Prej 4 ditë është një fëmijë 3 vjeç, është marrë nga gjyshrit duke mos ja kthyer të ëmës. Jo, janë dorë. Recep Gjuni, 58 vjeç, është ndaluar nga policia e Durrësit pasi nuk tregon ku ndodhi i mituri. Jati të cilit ka humbur jetën një vit më parë në një aksident automobilistik. Nga policia thuhet se prej 4 ditësh po punojnë për gjetjen e 3 vjeçarit, për të cilin ende nuk kanë asnjë informacion. Mendohet se gjyshrit kanë marrë si çdo javë nipin e tyre për ta mbajtur për disa orë, por këtë radhë ata nuk e kanë kthyer. Ema ka tentuar disa herë të flasë me vjehrin në telefon, por pa mundur të kontaktoj. Në këto kushte, gruaja ka kërkuar ndihmën e policisë. E ka marrë mëngjes edhe se kanë sjell. Pastaj kur shkon ora që të mos sjellin orën 3, marr telefon ku jeni, pse s'keni ardhur? Thonë që s'ta sjelli më. Policia ka arritur të gjejë gjyshin Recepin, por jo fëmijën dhe gjyshen. Fillimisht ai ka deklaruar para policisë se djali ndodhet në Kukës, tek disa të afërm, por policia nuk e ka gjetur as në këtë qytet. Pas kësaj dëshmie, Recepi ka refuzuar të bashkëpunojë me policinë, ndërsa fati fëmijës ende nuk dihet.